Teleshikueste e radhe televizionit Qyri Blu, ju përshëndetim këtë mbrëmje, ju prezentoj Zotin Agim Bahtiri. Mirë se na vjen në televizionin Qyri Blu. Mirë se gjej, faleminderit shumë për emision. Zoti Bahtiri, kënaqësia është që ju jeni këtu pjesë edhe në nderonin. Kënaqësia ka qenë edhe imja, unë ju përgëzoj për emisionin, për punën që e pas këtë ba një studiot mërkullushme, është kënaqësi që të kemi edhe shumë media tjerat në diasporë, për arsye se diaspora është fuqia kryesore, apo gjeneratori kryesor i zhvillimit, po edhe mbijetesës në Kosovë. Me lejoni që s'pari të përshëndes të gjithë mërgatën të unë, i cili para disa vetëve kam qenë edhe 25 vetë bashka me juve, e dije vullnetin dhe shpirtin e juaj, e dije guximin, po dhe ju, s'keni kursyja rast një herë, për të ndimuar kudo që janë shqiptarët si në Preshevë, në Bajenovës, Medvegjë, po dhe në Kosovë, dhe në Maqedoni, po dhe në Shqipëri, që zemra e mërgjimtarit dhe e diasporës unë është zdoherë ku folet Shqipë, ku hahet dhe pjetë Shqipë. Nga përëndimi ka shkue në Mitrovicë, dhe tani nga Mitrovica vjen këtu në Zvicër, në mërgatë, sidomos sot këtu tek ne, në i bonin derin, dhe e dini e rëndësien dhe tëtë një gurbeqari. Ka me ndoni, Zoti Bahtiri, për këtë? Unë me të vërtit e kom patë shështirë që të latë gjithë familjen në Hollandë, në kom jetuar në Hollandë me gjithë familjen time. Jam një biznesmen i rangët bukur të mirë dhe kom pasur dëshirë që edhe unë të japi atë që ka di prej vetë vetit në të mirë të qytetarve të Kosovës e pikrisht Mitrovicës. Shkurja ime është një gjest që të më human, por dhe një gjest që të shtyje dhe të gjithë të tjere të cilët kanë forcën, guximin, po dhe dijen që të ndimojmë Kosovës në tërsi, që të mos në atë pjesën e zhvillimit ekonomik, që të mos njerës të biznisit që din të kryojnë vende punë, din të zhvillojnë biznis, din të zhvillojnë gjithë kompleksin e zhvillimit ekonomik, dhe kjo ka qenë një sprove ime, ka qenë një sfide ime, jem shku në një qytet të jashtë zakonisht problematik, si që është qyteti Mitrovicës, i cilin nuk njerë vetëm për Prishtinës i problem i qytetit, po njerë të dhe për Bruxellit, të dhe për Washingtonit, një qytet i ndarë, një qytet pa perspektivë që ka qenë, një qytet i tensioneve, dhe ku ka tensione, ju e dini që nuk ka zhvillim ekonomik, sepse nuk ka siguri për gjitha ta të cilët të dëshirojnë të investojnë atje, dhe unë po mendoj se e kom ba një punë të mirë, e kom stabilizuar situatën thujasën në tërsi në pjesën diplomatike, politike, por dhe ato ekonomike, kom kryuar një trend të mirë të gjithë investitorve të cilët të dëshirojnë të investojnë në Mitrovicë, kom kryuar një zonë të lirë ekonomike, gjithë teritorin e Mitrovicës, pasaj këmë krijuar një zonë industriale, e cila është 48 hektarë dhe këmë kërkuar që të mendemon dhe qeveria Kosovës për të e bo infrastrukturë në asaj zonë dhe jemi duke e dhanë në shfrytëzim gjdo biznesmeni që dëshiron të investonë në Kosovë dhe dhere me tajnë të jenë dhanë 20 kompanijeve të ndryshme për të bërë një zhvillim ekonomik dhe po pritëm që në atë zonë të i bëjmë 300 kompani të cilët vetëm ka 50 vetë mishtim punë, janë 15.000 vende punë, shtu që po mundohën e me bëmë atë mirën. Pse ko markë sot vërtet dje në Zvicër, ka qenë pikrisht rasti gjykimit të Zotit Haradinaj, po bashkë cili... dojshim edhe të lidhëm në këtë pikë. Mirë po, une, para se të kalojmë në këtë pikë, Zoti Bahtiri, une dhe t'ju pysë, sepse mërgatës i intereson shumë,
sukseset e juva ju i kanë përcjellën Mërgata në përgjithësi. Ju keni shkuar sidomos në Mitrovicë. Sa është inspirim për një mërgjimtar, biznesmen, i cili don kthehet në vend lindje, sa është e mundur që ai të zhvillohet në një komunë? Ju keni shku si kryetar, kjo është komplet diçka tjetër. Është vështirë kthehet një mërgjimtar atje dhe të zhvillohet? Është pak vështirë, se është ka kalu një mentalitet tjetër, si që dimi në që është përëndimi, por me gjithate, qytetari dhe çdo mërgjimtarit, kësha kërkuar që tjena ta të cilët kanë qenë prasëmarë këto. Të lidhë gjako, të lidhë tuka atë ku ke lindur. Dhe është një shpresë dhe një vullnet i madhë që çdo herë më rritët mua, jo zvoglot, po më rritët, që shatë diçka të mirë që unë e baj. Dhe ne e kemi një qeverisje edhe lokale, po që ndruane për shumë komuna, por kur të vijë dikush nga jashtë, besoni se ka ndryshime shumë pozitive, pra shëzuje se ata që këthejnë nga jashtë nuk shkojnë mu pasurur, po shkojnë mi ndimua me zemër, me zemër, me punu me zemër, edhe dojnë punën me zemër, e dojnë Kosovën me zemër, jo për përfitime personale, po grupore, po partijake, po i ndimojnë me zemër një shteti, apo një komune, e cila me të vërtet është situatë keqe. Pra se të kalojmë pikën tjetër, une veç edhe një pytje të shkurt, sa jeni mirëprit si një kryetari komunës, zoti Baktiri, atje nga qytetarët e Mitrovicës? Thëmë, vërtetën, ju më pritë jashtë zakonisht mirë. Jo vetë në Mitrovicë, po çdo qytet që shkojnë, edhe jo vetëm në Kosovë, por edhe në për zonat e tjera, ku gjinën shqiptartë në për republikat tjera. Ashtë kënaqësi dhe vullnet i madhë, kur të shifsh një qytetari thjesht që se ke pas një herë, dhe të delot për shëndet. Ashtë kënaqësi e veçantë për mua, dhe pasuria me madhe e ime është kur të shon një fëmijë të nanës, i pështon për dorës nanës vetë dhe vjenë në gjuhët, mund në gjëks, aja është pasuria me madhe që këmë përjetu në jetën time. Unë e di që materialisht këmë humbër për arsyu se këmë pas e këmë adhesh një biznes shumë të fuqishëm, që dyjarë e këmë zanë venën e parë në Evropë dhe dyjarë venën e dyjtë në botë, por aja pasuri të cilën tash përjetoj para qytetarëve të mi, para fëmijëve që i dua shumë, nuk paguhet me asnjë çmim botë. Dhe kjo me bën të jem shumë pozitiv, të jem shumë edhe ma e angazhum, unë e përnoj prej u rëstejt dhe rërë 11, ashtu në zdilë së nala, për të ndimuar sa do pak një pjese të olt të shoqëris, e kom fjallin olt në aspektit material, për të normalizuar gjendjen dhe për të kryuar një Mitrovic tjetër, një qytet në qytet të qytetruar të Mitrovicës. Mërgjimtarët shumë e vlerësojnë punën e juve dhe presim me siguri që nesër, pas nesër do të reflektoje edhe bashkështu si që e presin gjithë shqiptarët. Unë e përshpresoj dhe për ju garantoj se gjithë shka kom për shpirtit, po dhe për mendjësime që me ka kryuar Zotit, bëjë gjithë shka pra të popull të emë. Po iftoj që edhe të tjere të cilët unë i një shumë, që me të vërtet e dojnë këtë vend dhe kanë tonë shumë për këtë vendin në Kosovë, të me bashkan gjitën për të barë një shtetë evropian Kosovë. Zoti Agim Baktiri ka ardhen nga Mitrovica këtu në Zvicër. Me siguri është një arsye, Zoti Baktiri, apo? Është një arsye që këmë ardhë, pra arsye se me të vërtet jem shumë i angazhuar atje, dhe si do mos në atë pjesën e përfundimit e rivitalizimit të urës dhe lirimit saj, por me gjitha te, jem marrë për një mik të madhë që ja kemi bërë gjithë shqiptarët ku do që jam. Njëri të madhë të Kosovës, që në krahazoj njërin e dytë mas familjes jashari, është
familja Haradinaj, në krye me Ramushin, i cili pa drejtësisht mohat indaluar prej qeverisë franceze, të cilat në mungon neve shumë në Kosovë, dhe ishte sot gjykimi, një paralajmërim se do të shpallët gjykimi i tina dhe prit shumë lirimin e tina, ishte djenje mirë për mua që të jam afër tina dhe dvijet të marrë Haradina në të shkojnë bashka në Kosovë, por kjo nuk ndodhi fatkesisht, e cila me të vërtet me zhgënej edhe drejtësia franceze, e cila u me duhë këtë mua, dashta edhe po lutë në Zotit se të jem gabim, që përzjet edhe politika edhe në pjesën të drejtësisë franceze, por edhe ato ndërkombëtare kosovare. Politika, do të politika nga Kosova është u përzi këtu, apo? Unë po mendoj se fakte për gjithë ata që akuzohet Zotit Haradinaj, nuk ka, për arsye se Zotit Haradinaj e kom përcjellur disa herë, kur ka qenë në Hagë, se unë jetoj në Hagë, kom jetu vërtet në Hagë 25 vite, dhe shumë seansat që në kanë të hapëra e kom përcjellur Zotit Haradinaj në Hagë, kam qenë dy herë prezent, kur dhe liruan nga Haga i pa fajshum, pe një gjysie ndërkomtare, mu për këto akuzat cilat sot ngritën nga Serbia, dhe mos gjojnë drejtësia franceze mundësi që të lirojnë basi ashtë e kompletu me landa si pa fajshum këto akuzat, pak pun vijev e që dëtshme, dhe onë po thashë dherë, kam qef me koni gabuar, por gjërat përshkojnë në drejtim të cilët dyshohet se ka dykush nga politika kosovare apo aja ndërkombëtare që Ramush Haradinën të amajnë lartë Kosovës për të e aprovuar disa vendime cilët janë në dëmë të Republikës Kosovës. Zoti Baktiri, ne sot kemi ledu edhe një shkrim ku ju vetë jeni prononcu se kuvendi Kosovës të shpalë moratorium, do të mos nxjerr asnjë vendim para se të kthehet Ramush Haradinaj në Kosovë. Keni pas mendimin për vendimet të cilat në moment jo nduku u zhvillue? Unë kjo ka qenë një prononcim në shtyp. Unë kam kërkuar që Kuvendi i Republikës Kosovës të sjellat vendim në qofë se dëshëron të jetë kristali pa fajshëm dhe pa vunën gisht në pjesën e Haradinaj, që të jeni pasër me duart pasër të pretë Zotin Haradina dhe pas lirimin sajna me duart pasër, të jetë një vendim i cili do të ndalë gjitha vendimet shtetërore që mos debatohen kuvend, apo të berët një vendim, dërësa Ramush Haradinaj jeti lirë dhe të jetë Kosovë. Sepse dyshimi është të gjithë qytetarët, po dhe të unë personal, se Zotit Haradinaj mohat atje, dërësa të bjën disa vendime, si që është demokracioni, po dhe të tjerat, dhe kisha lutë qytetarën e kuvendit, por dhe gjithë deputetët e Republikës Kosovës, që të dërprejnë gjitha vendimet të cilat të merën shtetërore, dhe rësat këtë Ramush Haradinaj në Kosovë, dhe atë e pastron vetën gjithë politikanët që mendohen që kanë gjështë në këtë dritë. Zoti Baktiri, sa ka nevoj Kosova për Ramushin në këto momente? Asniherë, në asë një formë, në asë një mënyrë, se këmë dhije vetën pjesë e një partije, por këmë qenë pjesë e projekteve madhore. Që do të thëtë? Kur se këmë klasifikuar njërin, që i takoj një partije tjetër dhe të mendoj një shka tjetër? Jo, neve do të më në bashkuar zdo herë. Tukë e Kosovës, Gjaku, i si dhe rrëdhën e për
venat e çdo qytetari të Republikës Kosovës, por edhe më larg. Në përgjithësi zhvillimi i vendit. Po. Dhe këtu nuk duhet me pas dilemë apo dekim politik, por të gjithë për ne për të quar proceset për para. Të gjithë të dalën ndiju ma ti që ka dhanur jash zakonë shumë për vendin. Dhe është zotë Haradina që ka dhanë shumë edhe familjar, por edhe trupin e vetë është i plagosën disa herë duke liftuar në gjithë vend për të liruar vendin. Po dhe merita tjetër e zotë Haradina është se edhe pas vendosjes në krytë qeverisës Republikës Kosovës, aje la kryeministrin, shkoj në Hagë, liftoj me argumentet fuqishme për të pastruar gjithë luftën shërimtare të Kosovës, dhe duel fitues dy herë, dhe ajo është heroj për mua dy herë, heroj gjallë. Dhe këtë njeri, po edhe shumë të tjerët që janë, që s'kan shkel me gjakun e dëshmorëve të rarë, por i munduar që ata atë gjak dhe atë amanet të gjithë atyre që kanë rarë për të quar për para, duhet më ndihmojë. Dhe kjo në ledhë neve edhe në obligon gjdo herë, gjdo minut që ne të i ruajmë njerëzit cilët më të vërtet e meritojnë të jenë lider, të jenë njerëzit cilët të bashkuar për të ndihmuar çështjes kombëtare, siç është Kosova, tash kur të përmend Kosovën, e përmend gjithë faktorët shqiptarë këtu që janë. Unë jam shumë i bindur, thellë i bindur, që Ramushi do të jetë i pafajshëm, sepse tash edhe herë është verifikuar nga një drejtësi ndërkombëtare, e cila është me sedinë në Hagë, dhe po shpresoj shumë se sa më shpejt që është e mundur që ai të lirohet. Unë kam bërë apel sot edhe ministrit të drejtësisë franceze, e ka atë mundësi dhe atë drejtë ligjore që të jetë veto, të jap veto në vendimin e sotëm dhe të merë landën dhe të liron zotin Haradinaj. Zotin Haradinaj është i mirë se ardhën çdo herë për popullin shqiptar, për trojat shqiptare ku të që janë, sepse ai është njeri i madh. Kemi njeri të madh jo vetëm Kosova, po gjithë shqiptaria, dhe ne jemi të brëngosur derisa ai të lirohet të vijë në Kosovë. Edhe në këto momente të vështira që kalon Kosova, unë e kisha lut popullin e Kosovës, gjithë kudo është, që të kanë durimin, të kanë i qetësi, se ndashta dikush me dashje dëshiron të rregullon çështjen e mbrëmshme të Kosovës, të rregullon që dëshiron që ngrit tension në Kosovë, por kisha lutshëm që të kanë durimin, që të kontrollojnë emocionet e veta, sepse gjithë kemi emocione dhe jemi ndisë të keqë, por mbi gjithë atë dhe zote Radina përësit që truat gjakë të fësia, truat digniteti poplit dhe dirën shumë mirë dhe kërë shku në Hagë e ka kërku një gjatë tilë, edhe ta e të kërkon, por ne do t'jemi gjdo herë me Radina këtë qashtë. Unë e kam për cilën të bimin që ishte në altë marqë në Francë. Kjo akuzë është e lishume në vitin 2005. Si kur të kish pas, edhe të kish pas atë akuzë që la nuk u shqirtuar në Hagë, edhe këtësisht do të dalëshin që pilojmë që Ramush Radina është fajtuar. Atëherë pse me kërkua Serbia fajtuar, kur gjitha luftat që zhvilluan në Kosovë, dhe Kosovë është shtetë i pavarur, e cila është e pranume ndërkombëtarisht me 113 vendet botës. Atëherë që ose ka diçka letë të urnan gjyqësia kosovare, sepse çdo vend ku të bëj shkrimin, ai vend duhet më kërkua dhe më gjykua. Po dhe në kuvendin e Kosovës sot kanë reaguë zoti ministri i punëve të jashtme Enver Hoxha, më duket ka reaguë dhe ai rreth këti vendimi. Është kërcisht e pa drejt, thash,
edhe sikur është, edhe sikur ti s'e fajtu. Është e pa drejtë të kërkon një shtet fqin që të ketë në kuadër të vetën apo në përgjykatësat, në përgjysit të tyre. O shumë e pa drejtë. E jo që ne e dina shumë mirë, edhe jam shumë i bindur, 1000% jam i bindur, që Zotë e Radina jo është i pafajshu. Thashune, nuk ka provë më të mirë, më të fuqishëm, se gjitha ta gjukac, gjitha i personelit gjukacve që ka kalu Zotë e Radina, cilët thashim kanë me dhetra seansa, ku marë pjesë dhe ku po, gjitha të mekanizm. Dhe hajë kur të liranë, zëshërojnë shtetet të tjera të bëjnë diçka dhe të ndalojnë ato. Unë e përshpresoj se ajë shumë shpet dhe të lirohet, sepse nuk ka të rëzgjedhje për pas lirimit të tina, është një humbje kohë që la mahat atje, është një presion i papar të ju kë ju shtruar atyre, ati, por unë përmendoj se një herë për gjithmonë edhe kjo do të kalon, sepse unë e di Zotë nga dinë është shumë i fuqishëm, është njeri që i përbalon gjithë atyre, dhe shumë shpejt do të kemi në Kosovë, sa ma shpejt që është e mundër është ma mirë, por me gjithë atë e uroj që Zotë nga dinë atjetë i qetë atje, dhe kom shprejt shumë së është i qetë, por edhe ne, gjithë qytetarët, të pranojmë një vendim të një shteti miksi që është Franca, por të kërkojmë për tyre miqësisht që të procedonë pak ma shpejt procedurat dhe të lirohet Zotë Radinaj. Zotë Baktiri, u takut jo me Ramusha Radinaj sot? Po, sigurisht që po. Ka ndë një përësi për shqiptarët që ndoshta e ka dhonën të kjo apo e ka shprehen të kjo? Zotë Radina asë njerë nuk dëshëran që të ketë së rëgullime në Kosovë, që ose protestohet më njërë të qetë, më njërë të dëritetshme, por asë njerë me tensione, sepse nuk dëshërojmë që të kemi tensione mes shqiptarve, por të kemi ata të cilët me të vërtetë si që dërnë o Zotë Radina një Kosovë e lirë, një Kosovë duke punuar për mirëqenje më të mirë, një Kosovë për të hecur për para në integrimin e bashkimit Europian, një Kosovë e lirë, qarkullim të lirë edhe në bashkimin Europian, dhe kjo përësi sigurisht e ka dhënë dhe Radinaj, por dhënë si me këtina e ojapi dhe poplit, sepse në gjo Ramush Radina dhe zemën e tina dhe shpirtin e tina, se s'ka të shërën për poplit në vetë. Zotë Baktiri, ju jeni në Zvicër dhe do të qëndroni këtu, apo keni angazhime që do t'ikni prapë në Kosovë? Unë do t'iku nesër nga këtu, prazëjë e se kam angazhime diplomatike, dhe jëm shumë i knaqër që vijen në Zvicër të dhe me presin meqët të mi, edhe do që si këmë njohët farë, më kanë bërë shumë meqë, por në gjova shumë mirë, për një trend të mirë që po shkon tanit edhe në shtetin Zvicran, në cilët tanit nuk kemi vetëm krahpune shqiptarë, po kemi njerës të shkencës, të politikës, të arsimit, të kemi edhe njerës të cilët janë rangun shumë të lartë edhe doktora, dhe trajtohemi si popull i barabart me popullën Zvicran, kjo me knaqë ma shumëti, gjdo ditë shqiptarët për marrën veten dhe po inkuadruan në pjesën matë madhe të bashkimit të Europian, me nivelin e lartë kulturës, dijes, dhe unë shpresoj dhe uraj që kjo të vazhdojnë në ma shumë, kom knaqësit në gjoj lajmet mira edhe pej Zvicranëve për poplin tim, që është knesije veçanë për mua, se më herët kjo pas pak në dryshe, dhe shpresoj që popli i Kosovës, po edhe gjithë shqiptarët ku dhe janë, të lojnë një dokument, një punë, një knesit mirë,
edhe të popujt tjerë, të inkuadruar në shtetin ata ku jetojnë, dhe kjo pëndodhë zdoherë me poplin tim, që unë jam tepër i lumtur. Shqiptarët, sidomos kjo gjenerata e tretë, kanë fillu të marrin vetën, dhe të tregojnë vetën, të ndimojnë poplin shqiptar, të tregojnë edhe të tjerëve se ne jemi vërtet ata që jemi gjithmonë të mirë. Thashë, une kam jetuar 25 vite, në të kalumen ka qenë të raporte, por me gjitha te, unë ku kom punuar, ju mundua të dëshmaj dhe të ruaj një pasyre të mirë të poplit të. Kom punuar me zemrë dhe me shpirt, që të tregoj të gjithve që edhe shqiptarët mund dhe jenë të zatë që përbalëm edhe me sfida. Që të tregoj dhe botës të që të truar se ka shqiptarë që edhe marë tituj të partë në Evropë. Kemi të reguar dhe kemi ju shumë mire dhe një dhe bezjet për cullën e cilë është në rangët botëror, cilë ka kalzuar një rezultat të sukseshëm në është anë ndër njëzët më të mëdhejt Balkanit, që është edhe ka të gjakë shqiptare. Dhe tanit po shah, diska me e mirë, se po shah të ashtë imi bo shumë. Dhe përbohëm shumë të diturisë, të perspektives, të gjërave që latë qujnë për para për sukseset të tyre, na bojnë matë fort, na të bojnë matë ndërgjet shumë që njëherë për gjithë bojnë që këtë dituri, këtë kënaqësi, këtë përfitim që kemi përfituar pe këty në shtete ku kemi jetuar e sillëm në Kosovë. Të bojmë një Kosovë, pjane, një Kosovë që me dëvërtetë do t'ja këtë lakmi gjithë kështë. Kosova është ende pasbuluar. Ndashtë e këni parë, para disa dite, kanë qenë në këshilën e sigurimit ambasadori japonez e cilë e përmenë suksesin tim në Mitrovicë, e cilën e kom kryua, e kom quar një fabrikë japonez atje, e cilë ashtë ju përgëzoj, kjo ka qenën në palë të ndërhyna, kjo tem ka qenën pikrisht për juve, dje në një debat që kishim këto publik, dhe është për respekt. Nuk e këmë dëgjuar debat, po ju dashtë a këmë dëgjuar, se tri herë në raportet e këshillit sigurimit këmë marë falëndërime e këshillit sigurimit për punën që jam të bërë në Mitrovicë, dhe unë e për shpresaj se kjo vlerësim, një organit më të lartë botëror, me japë shprezë dhe vullnet për më punu ma shumë. Dhe herë thamë, këtë popullë e dua shumë, këtë vendë e dua shumë, dhe të t'japi gjithë shka për vetë veti që këtë popullë ta inkuadraj në Bashkim Evropian. Zoti Baktiri, jam i bindu se dhe t'na vini prapë në Zvicër një herë tjetër, ku dhe t'a zhvillojmë vërtet një bised dhe një koncept për dhe gjithë biznismenet këtu në Zvicër, dhe ta organizojmë një debat direkt me juve në nxitës zhvillimor për në të ardhmen që edhe ata të ndjekin rrugën tuaj. Me thonë të vërtetën, unë jam i pregaditur dhe i gatshëm të vijë gjithë debat, e së do mos debat me ata që du mos shumë të, ata që kanë kryuar diçka, ata janë njërës të biznisit. Pa i lonë anasht dhe të tjere që të ka kontribua dhe që shënë të biznesit, janë kulturës, janë dijes, shkencës, por duha të i thamë një, dhe një thiret për gjitha ta, ose dhe kur për Kosovën. Kjo është mesajë, kjo është vullnetim, kjo është dëshira ime flakët, që ose dhe kur të dimojmë Kosovës, se Kosovë është keqë. Dhe gjithë shqiptaria është keqë. Koha ta është orë dhe jonja, ne kemë një Kosovë të lirë, por nuk e kemë një Kosovë zhvillu. Dhe njërët e biznisit din të zhvillojnë ato, dhe zdo vend botës pas lufte, njërët e biznisit e kanë uhdhejt shtetin dhe kanë zhvilluar shtetin, ta e të është orë koha jonë, dhe kitë kohë nuk duhet të humbëmi,
çdo minut na largon nga aja që mundëm i përfituar sot, dhe biznesmenët sigur është e din që një hap i humbur kushton me vite. Prandaj, ju lus, ose do kur për Kosovën. Ka që shte, unë i faleminderoj shumë që ju madhat mundësin në përmjet ekranit juaj, të zhvillojmë këtë bisedë dhe të kërkoj qytetarëve të mi të zemrës shpirtit tim, që që është mërgata ju në e lavdushme dhe për muhe njerës më të shmuar të vendit, sepse t'jesh në luft, duhet t'liftosh, sepse ose t'liftosh ose t'dërzosh, por t'jesh jashtë në lirit, poqë, në këtë të mirë këtu që i ka sillë Evropa, dhe të shkojsh në Kosovë në luft, ajo është trim, ajo është bujarë, ajo ka një zemër të madhe. Prandaj, sot është luft për të zhvilluar vendin, dhe i ftoj ata që të pëndimojnë, të ndimojnë Kosovës, dhe gjdoherë me duart pasra tarta për të bërë të mirë për popullit. O sot o kur, thot Agim Bahtiri, kryetari Komunës Mitrovicës, i premtojmë se do t'jemi edhe ne osot o kur zbashku atje. Zoti Bahtiri, shumë faleminderit, ishte kënaqësi që ju kishim këtu në televizionin Syri Blu. Faleminderit shumë. Rrugët të hapura për një të ardhme të mirë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Osot o kur me Agim Bahtirin, kryetarin e Komunës Mitrovicës. Miru pafshim.